Tre parti parlamentare, Demokristianët, Lëvizja për Zhvillim Kombëtar dhe Partia Agrare në emër të 43 partive të tjera, dorëzuan në kuvend një draft me 9 propozime konkrete për reformën zgjedhore, ku votimi dhe numrimi elektronik përbën bazën e këtyre propozimeve. Votimi tjetë elektronik dhe rezultatit dalit ditë në zgjedhve, dhe më dhe numërimi tjetë elektronik. Platforma e partive të vogla përfshin edhe ndryshimin e sistemit aktual, nga proporcional rajonal në sistem proporcional rajonal me korrektim kombëtar dhe listat të hapura. Ne gjykojmë që ky ligj është fortësisht proporcional, u bë vite që shqiptarëve i është heqë drejta të kenë një element majoritar brenda zgjedhjeve të vet. Do të thonë shqiptarët tashmë u bë 2-3 herë që votojnë por o partitë kryetare në partisë. Këto dy çështje në vazhdimsi janë kundërshtuar nga dy partitë të mëdha, Demokratët dhe Socialistët, por në parim kanë pasur mbështetjen e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Jo vetëm PLUS-is, ne kërkojmë të PD-s, të PS-s, në princip po si. Ne ka dhënë edhe Zoti Basha, të shpresojmë ta japi ditën e hënë edhe Zoti Rama, ne shpresojmë, jemi akoma, kuptoni, në idenë që mund tjetë edhe pak utopike, që arsyeja do mbi zotëroqi. Një propozim tjetër mjaft i rëndësishëm i partive të vogla që të i kalon kodin zgjedhor dhe prekushtetutën, lidhet me propozimin për administrimin e procesit zgjedhor nga një trup gjyqtarësh.